السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në fjalimin e fundit është folur mbi jetën e Hazret Muhammed ibn Meslemes radhiyallahu anhu dhe kjo temë do të vijojë edhe në hutbën e sotme. Pyetjet që ishin përgjigjur në atë fjalim ishin që Muhammed ibn Meslema radhiyallahu anhu ishte ngarkuar me misionin e ekzekutimit të Kaab ibn Eshrefit. Për të arritur këtë, ai me hile ja kishte mbushur mendjen Kaabit për të dalë nga shtëpia dhe e shoqëroi për pak larg ku përfundimisht e kishte mbytur. Dhe pyetja ishte që a nuk ishte ky një mashtrim dhe gënjeshtër? U shqyrtua gjithashtu një thënie profetike sipas së cilës disa dietar pretendojnë që kinse lejohet të gënjem në 3 rrethana. Është një keq interpretim që jepet këtij hadithi që përliq drezin në 3 situata të saktuara. Në hutbën e fundit kam shtjelluar dhe qartësuar këtë çështje me argumente bindëse në bazë të librit Sirat Khatamun Nabiyyin. Mesih premtuar alayhis salam gjithashtu ka shpjeguar me hollësi këtë çështje në veprën e tij Nurul Quran si përgjigje ndaj një akuze nga një i krishter. Do t'ju rrëfej një pjesë të atij shkrimi i cili argumenton bindshëm që Islami në asnjë mënyrë e në asnjë rrethan nuk e lejon gënjeshtrën. Hazret Mesihu i premtuar alayhis salam i referohet kësaj akuze dhe shkruan: I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka lejuar gënjeshtrën në 3 rrethana. Kurani famlar gjithashtu i lejon besimtarët me një urdhër të prerë që mund të fshehin besimin në vështirësi. Ndërkohë Bibla nuk e lejon që besimtari të fshë bindjen fetare. Kjo është akuza që parashtron ky i krishterë. Dhe ai shkruan: Ne e hedhim poshtë këtë akuzë sepse Bibla nuk ka asnjë të dhjetë të asaj që porosit Kurani famlar për mbrojtjen e së vërtetës. Kurani e krahason gënjeshtrën me idhujtarinë, si thot: Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Shmanguni pre ndotësisë së idhujtarisë dhe largohuni pre fjalëve të rreme. Al-Hajj ajeti 31. Ai gjithashtu deklaron: Ja ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bil qisti
shuhada lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. O ju që besuat, si dëshmitar për hir të Allahut, bëhuni të qëndrueshëm në vendosin e drejtësisë, edhe sikur ju duhet të dëshmoni kundër vetes suaj, kundër prindërve apo të afërmve. Ali Imran, ajeti 136. Mesihu premtuar alayhis salam i drejtohet akuzuesit dhe thot: O njeri i shpirtëzi, shfleto pak Biblën dhe tregona ndonjë varg që i jep aq shumë peshë ndalimit të gënjeshtrës. Ju keni thënë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pas ka lejuar gënjeshtrën në 3 situata? Më vjen keq se keni gabuar nga padituria. Me të vërtetë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ka lejuar gënjeshtrën në asnjë rrethan, përkundrazi ka thënë: "Wa in quti'ta wa in hurriqta." Nuk do të gënjesh, edhe nëse rrezikohesh të mbytesh apo të hidhesh në zjarr. Në një anë kemi Kur'anin famlar, i cili deklaron qartë se të qëndroni të vendosur në drejtësi dhe mos u largoni nga e vërteta, edhe nëse ju duhet të flijoheni për këtë qëllim. Kurse, në anën tjetër, kumbojnë fjalët e hadithit që flisni vetëm të vërtetën, edhe nëse vriteni apo hidheni në zjarr. Nëse një hadith u kundërvihet dukshëm urdhrave të Kuranit famlar dhe haditheve të sakta, ai do të përjashtohet dhe nuk do t'i kushtohet asnjë vlerë, sepse ne e pranojmë të mirëqen vetëm atë hadith që përputhet me Kuranin famlar dhe hadithe të sakta. Megjithatë, disa hadithe tregojnë që torja, domethënë përdorimi i fjalëve me kuptime të dyfishta me maturi, është e lejueshme. Për të nxitur urrëtie, keqdashësit e ilustrojnë këtë lloj lejimi si gënjeshtër. Kur një njeri i përcipt dhe mendjelehtë has një fjalë të tillë në hadith, që është përdorur për arsye shpjegimi apo thjeshtësimi, ndoshta ai e konsideron si diçka të pavërtet e të rrem. Ndoshta ai është i paditur nga vendimi i prerë i Islamit, sipas të cilit gënjeshtra dhe shpifja janë të ndyra e të ndaluara në Islam, njësoj si idhujtari. Torja, pra fjalët me kuptimet e dyfishta, nuk është e njëjtë me gënjeshtër. Ndonse populli e përdor atë si dredhi në situata të vështira dhe kujton se ai është lejuar në hadith. Megjithatë, të dëlirat janë ata që u shmangen edhe fjalëve të dy kuptimta. Torja është një term islamik e cila përkufizohet si të shprehurit me anë të shembujeve dhe simboleve për të mbuluar diçka apo për të mbajtur të fshehur ndonjë sekret, në mënyrë që të kuptohet nga njerëzit me shkallë të lartë intelektuale dhe të mos kuptohet nga njerëzit e thjeshtë, apo të drejtohet vëmendje në një drejtim të kundërt nga qëllimi i folësit. Shprehje të tilla mund të deshifrohen dhe kuptohen vetëm me anë të vëmendjes dhe përqendrimit të thellë. Folësi në kësaj rastesh nuk mund të pandehet, nuk mund të konsiderohet si gënjeshtar, sepse ka thënë vetëm të vërtetën dhe nuk ka treguar asgjë të paqen dhe as nuk ka dashur kursesi të gënjej. Në disa hadithe gjejmë lejimin e torjes apo të përdorimit të fjalëve të dy kuptimta, nëse përmes tyre synohen pajtimi i dy muslimanëve, shmangja e një ngatrese apo mosmarrveshje me jetën bashkëtorë, apo fshehja e interesave strategjike prej kundërshtarit, apo shpërqendrimi i vëmendjes së armikut në një drejtim tjetër. Megjithatë,
Ekzistojnë edhe hadithe të tjera të cilat tregojnë se torja i kundërvihet standardit të lartë të takuas, pra druajtjes ndaj Allahut. Dhe një e vërtet e qartë është akoma më e mirë, edhe nëse i duhet të jap jetë, pra njeriu duhet të jap jetë apo të hidhet në zjarr duke mbrojtur atë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka porositur që besimtari derisa është mundur të shmanget shprehjeve të tilla të dy kuptimta me qëllim që përmbajtja e fjalëve edhe në formën e jashtme të mos ngjajë me diçka të pavërtetë. On gjithashtu shoh se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam edhe pse mbeti i vetmuar në fushbetejën e Uhudit, deklaronte tërmërisht përpara shpatave të zhveshura se unë jam Muhammed, unë jam i dërguari Allahut dhe unë jam i biri i Abdul Muttalibit. Do të bëjnë sqarim se në librin Nurul Quran, prej të cilit është marrë kjo citat, ka një fusnot, sipas së cilës i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë fjalë të lartë përmendura në betejën e Hunenit e jo në atë të Uhudit. Departamenti i hulumtimit tashmë kanë gjetur një referencë nga libri i historisë Siratul Halbiya se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë këto fjalë si në Hunen, po ashtu edhe në luftën e Uhudit. Prandaj, departamenti i botimeve duhet të heqë këtë fusnotë nga teksti i librit Nurul Quran të Mesihut të premtuar, nga në botimet e ardhshme, unë kam vërejtur se nga njëherë për të shtjelluar fjalët e Mesihut të premtuar alayhis salam, veprohet me nxitim dhe ngutje. Kjo fusnot gjithashtu kishte një gabim, edhe pse ajo duhet të nënshtrohet studimit të gjatë dhe kërkimit shkencor, me që kam hasur këtë referencë, prandaj dëshiroj të qartësoj se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte shprehur këtë fjalë në të dyja ngjarjet, pra si në Hunen, po ashtu edhe në Uhud. Mesihu premtuar alayhis salam tani shkruan më tutje, ai thot: nëse ndonjë hadith përshkruan përdorimin e fjalëve të dy kuptimta për arsye shpjegimi si një lloj gënjeshtër, prapse torja nuk mund të barazohet me gënjeshtër. Përqasja e gënjeshtrës me përdorimin e fjalëve të dy kuptimta është një ignorancë e hatashme. Ndërkohë, Kurani famlart dhe hadithet e sakta për një mend e cilësojnë një zëri gënjeshtrën si haram dhe të ndyrë. Hadithet e sakta i japin torjes një përkufizim të drejtë e të plotë, të zëm. Në vend të torjes kemi hasur fjalën kidhb, pra gënjeshtër, në tekstin e ndonjë hadithi, por miazallah si mund të referohet ajo gënjeshtrës në kuptimin e plotë të fjalës? Përkundrazi, përdorimi i fjalëve të dy kuptimta është tregues për nivelin e takuas së transmetuesit të këtij hadithi, i cili ka kuptuar torjen si gënjeshtër dhe ka zvendësuar torja me fjalën kidhb, pra gënjeshtër. Ne jemi të detyruar të bindemi Kuranit dhe haditheve të sakta, edhe nëse ndonjë çështje bie ndesh me ata. Dhe nëse ndonjë çështje bie ndesh me ata, ne do ta përjashtojmë atë kuptim që u kundërvihet Kuranit dhe haditheve të sakta. Kurani i ka mallkuar gënjeshtarët dhe ka thënë që ata shoqërohen me diajt. Gënjeshtarët janë pabesimtar, prandaj u zbresin diajt. Kurani nuk na porosit vetëm për të thënë të vërtetën, por gjithashtu na urdhëron për të shmangur gënjeshtarëve, për të mos miqësuar me ta. Kurani na porosit për të friksuar Allahut dhe për të qëndruar në shoqërinë e atyre që janë të vërtetë, me fjalë po ashtu me vepra. Në një vend ai thot, kur të flasësh, duhet të thuash vetëm të vërtetën dhe nuk duhet të gënjesh as për shaka. Pas këtij shpjegimi i kthehem temës së sotme, pra ngjarje të tjera nga jeta e Muhammed ibn Muslimes radhiyallahu anhu. Hebrejt e fisit Benu Nadhir
kishin kurdisur një plan për të kryer atentat kundër jetës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Duke rrëzuar mokrën e mullirit mbi të, Allah i Madhërisëm përmes shpalljes e lajmëroi të dërguarin e tij me komplotin e hebrejve. Profeti brofi nga vendi, sikur kishte punë të ngutshme, dhe nxitoi për në Medinë. Sahabët e pritën për pak kohë e pastaj ata gjithashtu u kthyen. Me të mbritur në Medinë, ata mësuan se e dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thirrur Muhammed ibn Meslemen. Ebu Bekri radhiyallahu anhu e pyeti: "O i dërguari i Allahut, pse u larguat aq shpejt, ndërsa ne nuk e dinim?" Profeti u përgjigj: "Hebrejt donin të bënin dredhim me mua, por Allahu më njoftoi nga plani i tyre, prandaj u largova nga vendi." Allahu i Madhërisëm ka zbritur një ajet rreth kësaj ngjarjeje. Allah thot: "Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." O ju që besuat, kujtojini bekimin e Allahut që keni mbi vete, kur një popull kishte vendosur të zgjaste duart drejt jush për t'ju dëmtuar, por ai i pengoi ato. Keni druajtje ndaj Allahut. Allahut le t'i mbështeten besimtarët. Al-Maida ajeti 12. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua Muhammed ibn Meslemes dhe tha: "Shko te hebrejt e Banu Nazirit dhe thuaj ju: kam ardhur me urdhërin e të dërguarit të Allahut që t'ju lajmëroj për të dëbuar nga qyteti im." Duke vepruar sipas porosisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, Muhammed ibn Meslema shkoi te hebrejt e Banu Nazirit dhe i njoftoi që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam më ka dërguar t'ju përcjell një mesazh, por para se t'ju tregoj mesazhin, dua t'ju kujtoj një bisedë të vjetër që shpesh keni shprehur në komentet tuaja. Hebrejt e pyetën: "Për çfarë bisede bëhet fjalë?" Muhammed ibn Meslema u tha: "Ju bëj thirrje në emër të Tevratit, të cilin Allahu ja zbriti Musait. A mbani mend se ju kisha vizituar një herë para se të vinte i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Ju kishin hapur Tevratin para meje dhe më kishit thënë: O Ibn Meslema, nëse dëshiron që të shtrojmë bukë, ne do të bëjmë këtë. Nëse dëshiron të pranojmë në fen, të pranojmë ty në fen hebre, ne mund të përmbushim edhe këtë dëshirë." Atëherë ju pa të thënë se më mirë më shtroni sofër se sa të më ftoni në fen tuaj. Pasha Allahun, unë kur nuk do të kthehem në fen hebre. Pastaj ju më shtruat ushqim në një tas të madh, pastaj ju më thatë që nuk dua të pranoj. Pastaj ju më thatë që nuk do të pranoj fen tuaj sepse ishte feja e hebrejve. E gjoja unë kërkoja rrugën e Ibrahimit. Profecia për ardhjen e një lajmëtari nuk përmbushe në qenin e murgut Ebu Amir. Pastaj ju më kishit thënë që së shpeti do të vi ai zotri fisnik dhe i ngazëlluar, i cili do të shpall luftë. Ai do të jetë me sy të kuq e do të shfaqet nga drejtimi i Yemenit. Ai do të udhtojë në deve e do të mbështillet me një qarqaf dhe do të mbajë një shpat. Ai do të kënaqet me pak e do të bisedojë me urtësi. Sikur është i afër me juaj. Pasha Allahun, kjo qytet do të përjetojë plaçkitjet, kërdit dhe qënderimin e trupave të pajet. Hebrejt që i dëgjonin me vëmendje ju përgjigjen një zëri: "Është e vërtet, ne ashtu kemi thënë." Por ky, do me thënë Muhamedi, nuk qenë ka i profet i parashikuar. Muhammed ibn Meslema u tha: "Tashmë kam kryer detyrën time për t'i përcjell mesazhin. Unë thjesht desha t'i kujtoja diçka." Pastaj tha: "Më ka dërguar i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ai ka thënë:
që ju e keni shkelur marrëveshjen që ai kishte nënshkruar me ju dhe jeni orvatur të bëni dredhime të. Pastaj ai i njoftoi hebrejt për komplotin e tyre dashakeq që i kishin kurdisur kundër të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai u arrafeu hollësisht planin e tyre për ta mbytur profetin, se si duke ngjitur Amr ibn Jehashin në qati do të lëshonin mokrën e mullirit mbi atë, pra mbi profetin. Hebrejt i zuri heshtja, dhe ata nuk nëzorën asë një fjalë nga goja. Muhammed ibn Meslema u shpalli dekretin dhe tha: i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka lëshuar vendimin që të largoheni nga qyteti i tij. Ai ju ka dhënë 10 ditë afat për të larguar nga qyteti. Dhe kushdo që do të mbetet këtu pas këtij afati, atij do t'i pritet koka. Hebrejt i thanë: ne as që kishim menduar se një përfaqësues i fisit Aus do të na përcjellte një lajm kaq të zyrtë. Ibn Meslema u tha: zemrat tashmë kanë ndryshuar. Gjatë ditëve në vazhdim, hebrejt morën masat për të shpërngulur. Baktit e tyre gjendeshin në Dhu Gjedër, i cili është një kullot që ndodhe afër 10 kilometra nga Medina në drejtim të Kubas. Ata i mbanin baktit e tyre në këtë vend për kullotje. Ata huazuan dhe vetë nga fisi Benu Ashja dhe përfunduan përgatitjen për të nisur nga Medina. Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka përshkruar me hollësi sjelljen e hebrejve, ndonse kjo ngjarje që lidhet me tradhtinë e tyre është rrëfyer një herë në kontekstin e jetës së Ammar ibn Yasirit radhiyallahu anhu, por për shkak të rëndësisë historike ja vlen të përsëritet edhe një herë. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu shkruan: pabesia e tyre, pra të Benu Nadhirit, nuk ishte e tillë që mund të anashkalohe. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam u dërgoi njoftimin sahabëve që të mos pushonin në përshtëpi, por të gjendeshin te fortesat e Benu Qurezve përpara rënies së muzgut. Ai dërgoi Aliun tek ata për t'i pyetur se pse kishin dalë të pabes duke vepruar kundër marrëveshjes. Në vend që të tregoheshin të penduar, të kërkonin falje ose të paktën të jepnin ndonjë arsye, ata zun të fyenin Aliun radhiyallahu anhu dhe shokët e tij. Dhe shokët e tij e fyenin profetin sallallahu alaihi wasallam dhe gratë e familjes së tij dhe thanë: ne nuk e njohim Muhammedin, nuk kemi bërë asnjë marrëveshje me të. Aliu radhiyallahu anhu u kthye me përgjigjen e tyre. Ndërkohë profeti sallallahu alaihi wasallam bashkë me sahabët ridwanullahi alaihim po shkonte drejt kështjellave të tyre. Nga që ata e fyenin keq profetin sallallahu alaihi wasallam, gratë dhe vajzat e tij, Aliu radhiyallahu anhu ndjeu që profetit sallallahu alaihi wasallam do t'i vinte shumë keq. Prandaj ai i tha të kthehe dhe se sahabët ishin të mjaftueshëm për të marrë me hebrejt. Por profeti sallallahu alaihi wasallam tha: e kuptoj që ata po më shajnë dhe ju mendoni që unë të mos i dëgjoj. Aliu radhiyallahu anhu ju përgjigj me pohim. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: çfarë ndodh nëse ata më shajnë? Musa alayhis salam ishte profeti i tyre, të cilin ata e lënduan më keq. Me këto fjalë, profeti sallallahu alaihi wasallam vazhdoi rrugën e tij drejt kështjellave të tyre. Por ata i mbyllën dyert për të ngujuar në fortesë dhe shpallën luftë kundër muslimanëve. Në këtë luftë morën pjesë edhe gratë e tyre. Teksa ishin ulur disa musliman poshtë murit të kështjellës, një grua hebre hodhi një gur dhe vrau një musliman. Pas rrethimit disa ditor, hebrejt e kuptuan që ata nuk mund të luftonin gjatë në këtë mënyrë. Atëherë i kërkuan profetit sallallahu alaihi wasallam që të dërgonte Abu Lebaba Ansarin, i cili ishte mik i tyre, njëkohësisht kryetar i fisit Aus. Ata donin të këshilloheshin me të. Profeti sallallahu alaihi wasallam u dërgoi Abu Lebaban. Hebrejt e pyetën:
ata pranojnë propozimin e Muhamedit, i cili thotë që të dorëzohemi dhe t'ia lëm në dorë atij që të na gjykojë? Këshilltari i tyre me goja u tha, po, por duke quar dorën te fyti i tij, bën një shenje në atë mënyrë që i la të kuptonin se do të vriteshin. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjerët herë nuk kishte shfaqur ndonjë vendim të tij. Por Ebu Lebaba vetë gjykoi që pabesia e tyre nuk meriton të gjë tjetër përveç se ndëshkim me vdekje, dhe ai pa menduar thellë u bëri një shenje që do të bëhej shkak i shkatrimit të tyre. Nëse ata do ta pranonin gjykimin e profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë maksimumi do të dëboheshin nga Medina, ashtu siç u dëbuan fiset e tjera hebraike. Fatkeqësisht ata kthyen përgjigje: ne nuk jemi gati të pranojmë vendimin e Muhamedit. Ne do të pranojmë atë që do të vendos Saad ibn Muadhi, kryetari i fisit Aus, aliati ynë. Ndërkohë hebrejt u përçan, disa prej tyre thanë: populli ynë bëri pabesi dhe sjellja e muslimanëve tregon që feja e tyre është e drejtë. Këta e lanë fenë e tyre dhe përqafuan islamin. Amr bin Maadi radhiyallahu anhu, njëri prej krerëve të tyre, i qortoi hebrejt duke thënë: keni bërë pabesi duke shkelur marrëveshjen, ose bëhuni musliman ose pranoni të paguani gjizjen. Ata thanë: as nuk do të bëhemi musliman, as nuk do të paguajmë gjizjen, por ne më mirë të vdesim. Mirë atëherë, unë po çlirohem nga përgjegjësia. Duke thënë këto fjalë, Amri u largua. Tek po dilte nga fortesa, ata e pa një njësi trupash muslimane, komandanti i së cilës ishte Muhammed ibn Meslema radhiyallahu anhu. Ai e pyeti: kush je? Amri tregoi për veten. Muhammed ibn Meslema radhiyallahu anhu tha: mund të shkosh lirisht, dhe më pas bëri këtë lutje: Allahumma la tahrimni iqalata ahsarat al-kiram. O Allah, kur mos më provo tu ambuloj gabimet njerëzve të mirë. Kjo do të thoshte që nga që Amri ishte penduar për veprimin që kishte bërë ai dhe populli i tij, muslimanët moralisht ishin të detyruar t'i falnin. Muhammed ibn Meslema për këtë arsye nuk e kishte kapur Amrin dhe i luti Zotit që t'i mundësonte gjithmonë për të bërë mirësi të tilla. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam u vu në dijeni për këtë ngjarje, ai nuk i bëri ndonjë vretje, sepse kishte lënë të lirë hebreun, madje përgëzoi për këtë veprim. Për shkak të porosive dhe edukimit prej të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, muslimanët kanë vepruar gjithnjë me drejtësi. Por vrasja e hebreut Ebu Rafi kishte ardhur si pasoja e shkeljes së banorëve të Hajberit. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka përshkruar ngjarjen e vrasjes së Ebu Rafiut me holësi, se si një grup sahabash përfshir Muhammed ibn Meslemen ishte ngarkuar me këtë mision. Ai shkruan: Huyej ibn Akhtab ishte një prej krerëve të hebrejve të cilët përmes veprimeve provokuese dhe propagandas shpifse në vitin 5 pas hijretit kishin nxitur luftën e rrezikshme të Ahzabit kundër muslimanëve. Huyej ibn Akhtabi kishte pësuar vdekjen së bashku me Banu Qurezat, por Selam ibn Abil Huqaiqu, i cili njihe me nofkën Abu Rafi, vazhdonte lirisht veprimtarinë e tyre kërcënuese dhe luftënxitëse në rajonin e Hajberit. Madje humbja e thellë në luftën e Ahzabit dhe përfundimi i tmerrshëm i Banu Qurezve e kishin ashpërsuar akoma në armiqësi Abu Rafiun. Fiset e Ghatfanit nuk ishin shumë larg, ndërsa hebrejt e Hajberit dhe fiset barbare e luftarake të Nejedit ishin fqinje me njëri tjetrin. Prandaj Abu Rafiu, i cili ishte një tregtar i pasur, kishte bërë si zakon që të nxiste këto fise barbare kundër muslimanëve.
në armiqësi me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, Abu Rafiu i ngjante plotësisht Ka'b ibn Ashrafit. Në atë kohë, Abu Rafiu i ndihmoi Gatfanit me para dhe mjete për të hedhur në sulm kundër të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sipas burimeve të historisë, në muajin Shaban u nis një njësi ushtarake nën drejtimin e Aliut radhiyallahu anhu nga Medina për të azësuar rrezikun që u kanose nga fisi Banu Saad. Mbrapa kësaj situate qëndronte dora e fshehtë e hebrejve të Hajberit, të cilët nën udhëheqjen e Abu Rafiut vijonin pa ndërprerje drezit e tyre. Por Abu Rafiu nuk u ndal me kaq. Armiqësia e tij e thellë ishte etur për gjakun e muslimanëve dhe qenia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam e mundonte si gjemb në sy. Përfundimisht ai kurdisi planin për të udhëtuar në fiset e Nejdit si Ghatfan e të tjerë, njësoj siç kishte vepruar në luftën e Ahzabit. Në këtë mënyrë ai nisi të mobilizonte ata si një ushtri të madhe për të kërdisur muslimanët. Kur situata arriti deri në këtë pikë dhe muslimanëve edhe një herë u vinin ndërmend pamjet e lahtarshme të Ahzabit, disa sahab nga fisi Khazraj takuan të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thanë që e gjithë kjo katrahur mund të pushoj vetëm me zhdukjen e kokës së saj, kokës së tij që ishte Abu Rafiu. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e mori në shqyrtim gjithë situatën e krijuar dhe arriti në përfundimin që vrasja e një njeriu të rrezikshëm dhe luftënxitës ishte shumë herë më e mirë se gjakderdhja masive në vend. Në këtë mënyrë ai u dha miratim për ekzekutimin e Abu Rafiut dhe nisi 4 sahab të fisit Hazraj nën drejtimin e Abdullah ibn Utaykut. Para se të përcjellti ata, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u dha porosi të qarta dhe tha: mos mbytni ndonjë grua apo fëmijë. Kjo ekspedit ushtarake ishte nisur në muajin Ramazan të vitit 6 pas hijretit dhe përmbushi misionin me zgjuarsi e në mënyrë profesionale. Me këtë zhvillim u larguan rreziqet që i kanoseshin Medinës. Imam Buhariu ka përshkruar këtë ngjarje në Sahihun e tij në mënyrë të hollësishme. Ai shkruan: Bara ibn Azibi radhiyallahu anhu rëfen se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nisi një njësi kamsorie të sahabëve te Abu Rafiu hebreu nën drejtimin e Abdullah ibn Utayk al-Ansariut radhiyallahu anhu. Abu Rafiu gjithmonë mundohej të shkaktonte dëm të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe nxiste njerëzit kundër tij. Kishte perënduar dielli kur Abdullah ibn Utayku dhe shokët e tij mbritën pranë kështjellës së Abu Rafiut. Abdullah ibn Utayku i la shokët mbrapa dhe vet i ofrua portës së kështjellës. Ai mbështolli veten mirë me një çarçaf dhe u ul pranë shkurreve sikur po kryente nevojat. Kur erdhi rojetari i kështjellës, ai vuri re dikë që qëndronte aty. Prandaj me që binte po afrohej koha e mbylljes së portës, ai u drejtua për të hyrë brenda para se të mbyllë porta. Abdullahu, i cili e kishte mbështjell veten me çarçaf, menjëherë hyri brenda dhe u mblodh në një qoshe të fshehur. Rojetari kyçi portën dhe u largua duke lënë qelsin në varse. Pastaj Abdullah ibn Utayku rrëfen këtë ngjarje, ai thot: unë dola nga vendi ku isha e fshehur dhe në fillim e hapa portën me qeles që në rast nevoje mund të dilja me shpejtësi nga porta. Abu Rafiu ndodhe në shesh i rrethuar nga njerëzit dhe ata bënin muhabet. Kur mbaroi muhabeti dhe përfundoi kuvendi dhe njerëzit u shpërndan për të kthyer në shtëpi, unë u ngjita me nxitim përpjet shkallëve.
Çdo derë që kaloja e mbyllja nga brenda derisa hyra në dhomën e Abu Rafiut. Ai kishte shuar qiririn dhe ishte gati për të fjetur. Dhoma kishte errësirë të plot. Unë e thira Abu Rafiun me emër dhe ai më pyeti se kush isha. Unë lëviza në drejtimin e zërit dhe qëllova shpatën me gjithë fuqin, por për shkak të errësirës dhe gjendjes emocionale goditja shkoi kot. Abu Rafiu u lëriu fort dhe menjëherë dola nga dhoma. Pas pak qastesh hyra prap në dhomë dhe pyeta duke ndryshuar zërin: Abu Rafi, që ishte kjo zhurmë? Ai nuk më dalloi dhe tha: të rënd pika, dikush sapo më ka goditur me shpatë. Unë sërish ju vërsula dhe qëllova fort. Goditja ishte fatale, por ai akoma nuk kishte dhënë shpirt. Atëherë i dhash goditjen e tretë që i la të pajet. Pastaj unë dola nga dhoma duke qelur dyert njëra pas tjetrës me nxitim. Kur zbrisja prej shkallëve, kujtova se i kam kaluar të gjitha, edhe pse kishin mbetur akoma 2-3 shkalla. Kështu për shkak të errësirës u rrëzua nga shkallës dhe theva kyçin e këmbës. Sipas një transmetimi, kyçi i këmbës i kishte dalë nga vendi. Megjithatë, e lidha me qalm dhe duke u zvarritur dola nga porta kryesore. Në atë moment vendosa që derisa nuk jam bindur se Abu Rafiu është vrarë, nuk kam për të largur nga ai vend. Prandaj gjeta një vend afër kështjellës për të fshehur. Ndaj të gdhir dëgjova një zë nga kështjella se tregtari Abu Rafiu ka vdekur. Pasi që u sigurova për vdekjen e tij, u ngrita nga vendi dhe u bashkova me shokët e mi. Me të kthyer në Medinë, e njoftuam të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam për ekzekutimin e Abu Rafiut. Ai dëgjoi gjithë ngjarjen dhe më porositi për të nxjerrë përpara këmbën time. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e fërkoi duke bërë lutje. Pastaj më duk sikur nuk kisha pasur kur dhimbje në atë këmbë. Sipas një transmetimi tjetër, kur Abdullah ibn Utejku goditi Abu Rafiun, gruaja e tij nisi të ulërinte me zë të lartë. Dhe Abdullahu u friksua se njerëzit do të alarmoheshin, do të zgjoheshin nga zëri i saj dhe nga frika ngrita, pra i thot që ngrita shpatën për ta vrarë, por në atë çast më kujtuan fjalët e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe unë ndrova mendjen. Hazret Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu në veprën Sirat Khatamun Nabiyin ka shkruar që nuk kemi nevojë as pak për të hyrë në polemik lidhur me ligjshmërinë e ekzekutimit të Abu Rafiut. Veprimtaritë e tij luftënxitëse dhe gjakatare janë një kapitull i hapur i historisë. Një shkrim i argumentuar është përmendur në lidhje me ngjarjen e Ka'b ibn Ashrafit. Muslimanët ndodheshin në gjendje shumë të dobët dhe ishin rrethuar nga rreziqet e mëdha. E gjithë vendi ishte ngritur në këmbë për t'i kërtisur muslimanët. Në një gjendje të tillë, Abu Rafiu takonte fisë të ndryshme dhe nxiste ato kundër Islamit. Ai me dinakri kishte organizuar një komplot të madh dhe duke mobilizuar të gjitha fiset barbare arabe kundër muslimanëve, kishte bashkërenditur forcat për të sulmuar Medinën, njësoj siç kishte ndodhur në luftën e Ahzabit. Në Arabinë e saj kohe nuk ekzistonte një sundim legjitim që pushtonte mbar vendin dhe të cilit mund të ankohej në çështje të tilla. Çdo fis ishte i lirë dhe i pavarur, përveç marrjes së masave të duhura në vetëmbrojtje, nuk ekzistonte ndonjë mënyrë tjetër. Ndërsa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam drejtonte një sundim legjitim në Medinë, çfarë do veprimesh dhe misionesh që sahabat kanë realizuar në atë kohë e në ato rrethana janë plotësisht të drejta dhe legjitime. Në një gjendje lufte, kur një popull përballet me pyetje ekzistenciale, kësaj masash konsiderohen plotësisht të ligjshme. Gjatë periudhës së kalifatit të tij, Omeri radhiyallahu anhu e kishte caktuar Muhammad ibn Muslimin
si përgjegjës për të mbledhur parat e zekatit nga fisi Juhena. Sa herë që i bëhej ndonjë ankesë ndaj përfaqësuesve, Omeri radhiyallahu anhu e dërgonte Muhammed ibn Meslemen për hetim. Kalifi kishte besim mbi të, prandaj e dërgonte gjithashtu për të mbledhur taksat shtetërore. Omeri radhiyallahu anhu e kishte caktuar për të zgjidhur çështje të ndërlikuara në vende të ndryshme. Kur Saad ibn Abu Waqqas radhiyallahu anhu ndërtoi një kështjell, një fortesë në Kufa, Omeri radhiyallahu anhu dërgoi Muhammed ibn Meslemen si përfaqësues i tij për të inspektuar dhe për të hetuar atë. Sipas rrëfimit, Omeri radhiyallahu anhu mësoi se Saad ibn Abi Waqqasi kishte ndërtuar një kështjell me një portë të tillë që nuk dëgjohej zëri i jashtëm. Omeri radhiyallahu anhu dërgoi Muhammed ibn Meslemen me porosinë që kur të mbrinte në Kufa, të vinte flak asaj porte. Me të mbritur në Kufa, Muhammed ibn Meslema nxori çakmakun dhe i vuri flak portës. Kur Saadi doli jashtë për të parë çfarë kishte ndodhur, Muhammed ibn Meslema ja rrëfeu porosinë e Omerit radhiyallahu anhu për t'i vënë zjarr asaj porte. Në histori përmendet se pas martirizimit të Osmanit radhiyallahu anhu, Muhammed ibn Meslema radhiyallahu anhu jetonte në vetmi. Ai kishte bërë një shpatë për drurit, të cilën e mbante me vete. Ai tregonte se ashtu e kishte porositur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai rëfen i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam më dhuroi një shpatë dhe porositi që të bëja xhihad me të kundër idhujtarëve deri në atë kohë që ata na sulmojnë dhe ushtrojnë dhunë ndaj nesh. Por nëse shikon që muslimanët kanë nisur vllavrasje dhe kanë shpalur luftë kundër njëri tjetrit, atëherë shkatroi këtë shpatë duke goditur në shkëmb, pastaj vendosu në shtëpi derisa të afrohet dora e ndonjë keqbërësi ose të vjen vdekja. Muhammed ibn Meslema veproi sipas porosive të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk mori pjesë në konfliktet dhe mosmarrveshjet të brendshme të muslimanëve dhe nuk mori pjesë në luftën e Xhemelit dhe Safenit. Zubair ibn Hussein Thalabi transmeton se ishim i ndenjur te Hudhaifa radhiyallahu anhu. Ai na tregoi se njihte një person të cilit fitnet dhe mosmarrveshjet nuk mund t'i selin asnjë dëm. Ne pyetëm se kush ishte ai. Hudhaifa radhiyallahu anhu na tregoi se ai është Muhammed ibn Meslema al-Ansari. Pas pak kohe, Hudhaifa radhiyallahu anhu ndroi jetë dhe shfaqi fitneja, pra anarki dhe ngatresa në vend. On ju bashkova atyre që largoheshin nga Medina dhe u ndalëm në një oazë. Aty pash një tent të vjetër. Ajo ishte prishur nga një anë dhe era e tunte ande këte. Unë pyeta se kush rinte aty dhe njerëzit më thanë se ajo i përkiste Muhammed ibn Meslemës. Kur ju afrova për të përshëndetur, e gjeta në moshë të vjetër. Unë i thash, Allahu ju mëshiroft. Me të vërtet, jeni ndër muslimanët më të mirë. Keni braktisur qytetin, shtëpin, familjen dhe farefisët tuaja. Ai u përgjigj, unë i kam lënë ato, sepse e urrej të keqen. Lidhur me datën e vdekjes e tij, ka disa mendime, sipas transmetimeve të ndryshme. Ai duhet të ketë ndruar jetë në vitin 43, 46 ose 47 pas hijretit në Medinë. Në kohën e vdekjes ai ishte 77 vjeç. Mervan ibn Hakam i udhëhoqi namazin e xhenazës. Sipas disa transmetimeve, ai kishte rënë dëshmor. Me këtë mbyllet episodi ose historia e sahabiut Muhammed ibn Mesleme. Tani do të udhëheq një xhenaze. Kjo xhenaze është i përket të nderuarit Tajdin sahibit. Baba i tij quhej Sadruddin sahib. Ai ka ndruar jetë më 10 shkurt në moshën 84 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Indjeri ishte në sistemin e testamentit, ishte lindur në Uganda, në Afrikë dhe në vitin 1967 ishte shpëngulur në Angli. Në vitin 1984 kur u
u ble një tokë në Islamabad në afër Londrës. Atëherë i ndjeri paraqiti, ofroi shërbimet e tij për këtë vend dhe ai jo vetëm që shërbeu kalifit të katërt, por për 22 vjet me një sinqeritet dhe përkushtim të madh shërbeu në Islamabad. Në Islamabad nga Gjelsa Salana e parë deri në Gjelsa Salana e fundit ai ka punuar me përkushtim dhe mundohej gjithmonë të shërbente dhe të ofronte lehtësi musafirëve të Mesihut e Premtuar sallam. Ishte mjeshtër në çdo punë teknike dhe ditë e natë punonte në Islamabad. Ishte gjithashtu një marangoz dhe merrej me punë zhdukthërie, pra edhe me punimet elektrike dhe hidrosanitare është marrë. U përmbahet të gjitha obligimeve fetare si namaz e agjerim. Nga natyra ishte i qiltër dhe buzëqeshur, shquhe për vetin e bindjes, kishte një lidhje të sinqertë dhe besnike me kalifatin. Nipi i tij Mudabberdin ka kryer studimet e teologjike në Londër dhe po shërben në MTA. Ai shkruan që ai jetonte që çdo kush që jeton në Islamabad është shprehur për punën e tij të paloshme. Ai shkruan që gjyshi im kur jetonte në Islamabad ishte plotësisht i vetmuar, i rinte në vetmi. Në fillim nuk kishte as drita, as sistemin e ngrohjes dhe ka kaluar një kohë të vështirë dhe ai kënaqe se po sakrifikonte për hir të xhamatit dhe për hir të kalifit të kohës. Disa nga vetit e tij të dalluara ishin falja e namazit në kohë, për të bërë çdo punë vetë, mikpritje dhe vetë përmbajtje e të tjerë. Allahu e mëshiroft të ndjerin dhe e falta të. Allahu u ashtoft pasardhësit të tij në besnikëri dhe sinqeritet. Allahu u dhuroft durim dhe kuraje. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر